E vetmja marrëveshje e mbetur për kontrollin e armëve midis dy fuqive më të mëdha bërthamore, START i ri, është në prag të shpartallimit. Kjo rrezikon t'i hap derën një gare të pakontrolluar dhe të rrezikshme armësh që do të përfshinte SHBA-n dhe Rusinë, por edhe vende të tjera. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes. Unë jam Valona Tela. Ka qenë viti 1985 kur presidenti atëhershëm i Shteteve të Bashkuara Ronald Reagan dhe udhëheqësi sovjetik Mikhail Gorbachev kanë deklaruar se lufta bërthamore nuk mund të fitohet dhe ajo nuk duhet të luftohet kurrë. Pas dekadave të luftës së ftohtë, ky qëndrim u ka hapur rrugë disa marrëveshjeve të rëndësishme për kontrollin e armëve dhe ka dërguar mesazh të qartë te publiku i të dyja vendeve në lidhje me planet dhe qëllimet e dy qeverive. Fraza e Reaganit dhe Gorbachevit ka jehuar me dekada derisa kanë nisur çarjet e para në vitet 2000. Ato janë thelluar në vitin 2019, kur presidenti atëhershëm i Shteteve të Bashkuara Donald Trump është tërhequr nga traktati i forcave bërthamore me rrezë të mesme, i nënshkruar në vitin 1987, duke akuzuar Rusinë për shkelje të një pasnjëshme, edhe pse kjo e fundit i ka mohuar. Trump është tërhequr edhe nga marrëveshja qejit e hapur e vitit 1992, e cila ka pasur po ashtu qëllim kontrollin e armëve. Por pavarësisht kësaj, në janar të vitit 2022, udhëheqësit e SHBA-s, Rusisë, Kinës, Francës dhe Mbretërisë së Bashkuar kanë risjell në vëmendje frazën e Reaganit dhe Gorbachevit se lufta bërthamore nuk duhet të luftohet kurrë dhe se është përgjegjësi e tyre t'i shmangin rreziqet. Liderët e 5 fuqive bërthamore kanë thënë përmes një deklarate të përbashkët se përdorimi i armëve bërthamore do të kishte pasoja të mëdha. Armët bërthamore, për aq kohë sa vazhdojnë të ekzistojnë, duhet të shërbejnë për qëllime mbrojtëse, të pengojnë agresionin dhe të parandalojnë luftën, kanë thënë ata. Rreth një muaj më vonë, presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar pushtimin në shkallë të plotë të Ukrainës dhe që nga ajo kohë ka bërë kërcënime të vazhdueshme bërthamore si paralajmërim për vendet e tjera që të mos ndërhyjnë. Pak ditë më parë ai ka pezulluar pjesëmarrjen e Rusisë në traktatin START i ri, që ka qenë marrëveshja e fundit e mbetur midis SHBA-s dhe Rusisë për kontrollin e armëve bërthamore. Për këtë veprim Putin ka fajsuar SHBA-n. Наши отношения, что очень важно, деградировали. И это целиком заслуга Соединенных Штатов. Именно они после распада Советского Союза приступили к пересмотру результатов Второй мировой войны, к строительству мира по-американски, в котором есть только один хозяин. Один господин. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka thënë se ky është një gabim i madh. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thënë se ky vendim i Putinit e bën botën më të rrezikshme. I'm calling on Russia today to reconsider its decision to suspend its participation in the new START agreement. We have to remember that this is one of the last major arms control agreements we have. I nënshkruar në vitin 2010 nga presidentët atëhershëm Barack Obama dhe Dmitri Medvedev, traktati START i ri u ka mundësuar dy vendeve, SHBA-s dhe Rusisë, ta inspektojnë arsenalin bërthamor të njëra tjetrës disa herë në vit. Dy vendet po ashtu kanë mbajtur komunikime të rregullta për një sër pajisjesh dhe operacionesh ushtarake për të shmangur keqkuptimet ose aksidentet. Rusia dhe SHBA-ja posedojnë 90% të armëve bërthamore në botë, secila ka rreth 4.000 koka bërthamore. Putin ka thënë se traktati START i ri është absurd në kohën kur NATO-ja po e ndihmon Ukrainën t'i luftojë forcat ruse. Disa ekspert thonë se Putin po përpiqet të bëjë pazar me SHBA-n për të nxjerrë koncesione nga Ukraina. Jane Kinninmont, drejtoreshe politikave në rrjetin evropian të leadershipit, flet për ekspozen. Most likely, Russia is hoping that it will put added pressure on the US government to seek some kind of compromise over Ukraine. So it seems to be Russia reminding the US that it has the capability to cause all sorts of problems beyond the immediate battlefield. Kinninmont thot se e vetmja fije shprese qëndron të fakti se Rusia nuk është tërhequr plotësisht nga traktati, ajo vetëm ka pezulluar pjesëmarrjen në të. Por për politikologun Jan Hurt nga Universiteti Northwestern në SHBA, kjo nuk përbën ndonjë dallim të madh.
Makes a little difference in law because it's a different kind of activity to suspend rather than to withdraw. But practically, I don't think it makes any difference. It all comes from the same motivation, which seems to be on Putin's side to use any tools he can to try to make the US and its allies uncomfortable for their support over Ukraine. And I think Putin is looking for anything he can do to lash out against Ukraine and its allies. Putin është zotuar se do të bëjë investime të mëtejshme në forcat bërthamore. Do të vazhdojmë prodhimin masiv të sistemeve nga toka, ajri dhe deti, ka thënë ai. Kinin mund nga rrjeti evropian I leadershipit thotë se frika për një garë armësh midis Rusisë dhe SBA-s tani është reale, por edhe midis fuqive të tjera bërthamore përfshirë Kinën. Over the next few years, there is a real worry about a new arms race. It's not going to be an immediate effect of this decision. Russia will probably want to find ways to get back to the negotiating table with the US, and Russia also doesn't have a huge amount of money to spend on new weapons. It's under sanctions and it's spending a lot on the war in Ukraine already. But for years now, the arms control arrangements have been weakening, and there's an added new dimension, which is that China is building up its nuclear program, and that is a factor that will worry both Russia and the US. If they don't have limits between them, there's all the more incentive for China to think arms racing is the way forward. Don Jensen, drejtori I programit për Rusi në Institutin Amerikan për Paqe, pajtohet. Duke folur për ekspozen, ai thotë se Kina po e ndërton sistemin e saj të armëve bërthamore pa asnjë kontroll. The Chinese don't want to be in arms control agreements. So if you ask a Chinese expert, let's bring you into START, which is now US and Russia, they'll say, no, we don't believe in that stuff. So this danger is there no matter what happens with START. China wants to build up its system to the point where it wants its systems, and they don't want to have rules. Jensen ishi inspektori I armëve sovjetike, thot për ekspozen se fraza e Reaganit dhe Gorbachevit se lufta bërthamore nuk duhet të bëhet kurrë nuk vlen më. There are people on Channel 1 in Moscow who call for using nuclear weapons, and I watch them in disbelief often. So every time you talk about it, every time you normalize the weapons, the effect of these weapons, it raises the threshold of danger because these should not be normalized. These are very, very destructive weapons. Unfortunately, you've got non-nuclear systems now that are approaching some of the low-yield nuclear systems. So this is a dangerous world we're in, and the talk about suspension of START does not help. Kur traktati START I ri është rinovuar në vitin 2021, zëdhënësi I Pentagonit në atë kohë John Kirby ka thënë se SBA nuk mund ta përballojë të humbasë inspektimet e arsenalit bërthamor të Rusisë. Pas njoftimit të Putinit për pezullim, John Wolfstall, I cili ka shërbyer si këshilltari I Obamës për kontrollin e armëve, ka thënë se Shtetet e Bashkuara kanë kapacitet për të monitoruar forcat bërthamore ruse edhe pa ndonjë traktat në fuqi. Por humbja e marrëveshjeve rrit pasigurinë dhe shanset e keqkuptimit. Fryn perceptimin e kërcënimit dhe nxit për shpejtimin e garës së armëve, ka shkruar Wolfswall në Twitter. Putin po ashtu ka thënë se Rusia do të rifillojë testimin e armëve bërthamore nëse SBA e bën të njëjtën gjë. Testimet e tilla janë ndaluar me një marrëveshje të vitit 1996. Hurt nga Universiteti Northwestern thot për ekspozen se paralajmërimi I Putinit mund të nënkuptojë se po përgatitet të përdorë armë bërthamore në Ukrainë. The danger of small-scale nuclear weapons in these battles is, I think, quite high, and it would put a very uncomfortable position to the other side that had to decide in what way to respond to such a move. The aggressiveness we've seen from Putin's government in the last few years has been quite startling to a lot of observers who didn't think that he had these sorts of shameless ambitions over territory. And so he's quite an unpredictable and potentially dangerous. Prej se Rusia ka nisur pushimin e Ukrainës, një vit më parë, Putin e ka kujtuar vazhdimisht perëndimin se Rusia ka armë të shkatrimit në masë dhe se ka shtrirë ombrellën e saj bërthamore në zonat e Ukrainës që Moska I ka pushtuar dhe I konsideron si territore të veta.
Shtetet e Bashkuara dhe aleatë të tjerë të NATO-s kanë paralajmëruar Rusinë se përdorimi i mundshëm i armëve bërthamore në Ukrainë nuk do të kalojë pa përgjigje, por nuk kanë specifikuar më shumë. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në webfaqen tonë evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premte në ardhshme, mirëmbëjtje.